233 familje banesa të të cilave u dëmtuan nga tërmeti i 21 shtatorit në Durrës, Shijak, Kruj, Kavaj apo Rrogozhin, së shpejti do të hyjnë në shtëpitë e rindërtuara. Ministria e Mbrojtjes Gjatshka inspektojnë nga afër punimet. Janë në prag përfundimi dhe të gjitha këto familje do të gjejnë zgjidhje, do të kthehen normalitetit shumë shpejt. Angazhimi ynë i qeverisë si pushtetit vendor i të gjithëve është që asnjë qytetar të mos mbetet pa shtëpi dhe asnjë shtëpi të mos mbetet në grumbull rënojash. 2020 do të jetë definitivisht viti i rindërtimit. Jemi shumë të angazhuar edhe për të bërë bashkë të gjithë aktorët, qeverinë, pushtetin vendor edhe qytetarët. Të njëjtën gjë do të bëjmë patjetër edhe me të gjitha banesat e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Ka një angazhim, siç e kanë ndjekur gjithë, maksimal të gjithë aktorëve, të qeverisë pikëparit, kryeministrit, të komitetit të rindërtimit. Falenderoj shumë Njësinë Bashkiake, Bashkinë Monës, qeverinë për ndihmën që na dhanë. Po bëjmë çmos që t'i ndërtojmë sa më shpejt edhe ju t'i ktheni normalitetit një orën përpara. Punimet për shtëpitë e reja bazuar në projektet e hartuara nga Instituti i Ndërtimit në bashkëpunim me pushtetin vendor kanë nisur disa javë më parë, pavarësisht vështirësive të krijuara për shkak të tërmetit të 26 nëntorit apo motit të keq gjatë muajit dhjetor. Procesi i rindërtimit po vijon për t'u dhënë shumë shpejt 233 familjeve shqiptare një strehë të re.